Pozojnë prap bashk, Enca konfirmon lidhjen me Beartin. Këngëtarja nga Shqipëria dhe djali kosovar që mori pjesë në program thuhet se po zgjen diçka së bashku. Enca zgjodhi Beartin si model në videoklipin e këngës së saj më të fundit, ku aty u zhvilluan mjaft skena të nxehta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe ku nisën dyshimet për lidhjen e tyre. Që atëherë filluan thashë themet se dyshja janë bashkë, ndërkohë që sonte, Enca dhe Bearti i forcuan akoma më shumë këto thashë theme. A thua çfarë i bëri ata prapë të bashkohen, djali nga Prishtina dhe vajzën nga Tirana.